Izraeli e quajti sulmin e fundjavës nga Hamasi 11 shtatorin e tij, ndërsa organizatori i fshehtë i sulmit, militanti palestinez Mohammed Deif, e quajti përmbytja e madhe Al-Aqsa. Fraza që njeriu më i shumë kërkuar i Izraelit përdori në një regjistrim audio ndërsa Hamasi lëshoi me mira raketa nga Gaza, sinjalizoi se sulmi ishte një hakmarrje për sulmet e Izraelit në Xhamin Al-Aqsa në Jeruzalem. Në maj 2021, pas një sulmi në vendin e tretë më të shenjtë të Islamit, që zemroi botën arabe dhe muslimane, Deif nisi të planifikonte operacionin që ka vrarë më shumë se 1200 persona në Izrael, sipas një burimi të afërt me Hamasin. Ai u nxit nga pamjet e izraelitëve që sulmonin Xhamin Al-Aqsa gjatë Ramazanit, duke rrahur besimtarët, duke i plagosur, duke tërhequr zvarr të moshuar dhe të rinj për t'i nxjerrë që andej, tha burimi, e gjithë kjo nxiti zemrimin. Sulmi mbi Xhamin, një pikë nxehtë e hershme për dhunën, në lidhje me çështjet e sovranitetit dhe besimit në Jeruzalem, çoi në nisjen e 11 ditëve luftë mes Izraelit dhe Hamasit. Një imbjetuar i 7 përpjekjeve për vrasje të Izraelit, më e fundit në 2021-shin, Deif rrallëherë flet dhe nuk shfaqet kurrë në publik. Ndaj kur kanali televiziv i Hamasit njoftoi se ai do të fliste të shtunën, palestinezët e dinin se diçka e madhe po ndodhte. Sot zemrimi i Al-Aqsas, zemrimi i njerëzve dhe vendit ton po shpërthen. Luftëtar, sot është dita juaj që ta bëni këtë kriminal të kuptojë se koha e tij ka mbaruar, tha Deif në regjistrim. Ka vetëm tre imazhe të tij në fakt, një kur ishte rreth të 20-tave, një tjetër i maskuar dhe një imazh i hijes së tij, që ai edhe e përdori në regjistrimin audio. Vendodhja e Deif është e panjohur, edhe pse mendohet se me shumë gjaz, ai është në Gaza, në labirintin e tuneleve nën qytet. Një burim izraelit i sigurisë tha se Deif ishte përfshirë në mënyrë direkte në planifikimin dhe aspektet operacionale të sulmit. Burimet palestineze ndërkohë thanë se një nga shtëpit që Izraeli goditi me bomba gjatë natës në Gaza ishte e babait të Deif. Vëllai i tij dhe dy pjesëtarë të tjerë të familjes u vranë sipas tyre. Këto burime thanë edhe se vendimi për të përgatitur sulmin është marrë bashkërisht nga Deif, që komandon brigadat Al-Qassam të Hamasit, dhe Yahya Sinwar, lideri i Hamasit në Gaza, por është e qartë se kush është në të vërtetë arkitekti. Fshehtësia ishte aq e madhe se që edhe Irani, armiku i betuar i Izraelit dhe mbështetësi i fuqishëm i Hamasit, dinte vetëm pak gjëra të vakta, por asgjë konkrete. Për Deif, qëndrimi në hije ka qenë çështje jete apo vdekje. Burimet thonë se ai ka humbur një sy dhe ka marrë plag serioze në këmbë në një prej atentateve të Izraelit. Bashkëshortja e tij, djali 7 muajsh dhe vajza 3 vjeçare, u vran në një sulm ajror të Izraelit në 2014. Mbijetesa e tij, ndërsa drejtonte krahun e armatosur të Hamasit, i ka dhënë statusin e një heroi folklorik palestinez. Ai nuk përdor teknologjinë moderne digjitale si smartphone-ët. Është shumë i mbyllur. Ai është njeriu i hijeve.